Çfarë janë pushimet e verës? Arratisi e drejt një plazhi të pastër, akomodim në një hotel apo në vila luksoze, ku të shërbehet një menu e pasur nga një shef që përbërësve ushton dashuri. Një bar veror, një pishin, një kënd lojrash për të veçlit dhe argëtim në freskinë e pishave të larta. Në Djama Resort e din këtë, ndaj ofrojmë përpushuesit gjithçka duhet që vera të jetë e paharrueshme. I ndodhur në Golem, ky resort është ideal për pushimet tuaja. Djama Resort, jetoj e verën si duhet. Peçi Store, vendi bosh në garderobën tuaj. Bashkia Tiranë. Big Bite, sekreti i një shije të veçantë prej 20 vitesh. E pjekur në temperaturën e duhur, e mbushur me përbërësit më cilësor. Është marka jonë, është shija unike, që vjen vetëm nga Big Bite. Pita pita, ju pret, vetëm nga Big Bite. Klinika Doctors Hospital Albania ka kurorzuar me sukses prej disa vitesh misionin për kujdesin e shëndetit të pacientëve. Laboratorët dhe aparaturat më moderne imazherike, të gjitha specialitetet, profesionalizëm, cilësi, kirurgjia plastike estetike, kirurgjia obezitetit, dermatologji, obstetri, ginekologji, genetik, kardiologji, pediatri, ortopedi, urologji, andrologji. Mjekët më të mirë shqiptar dhe të huaj. Poliklinika Doctors Hospital. Shëndeti juaj, kujdesi ynë. Në këtë mbretëri emrash, ne mbajmë kurorën shqiptare. Argjendari Piro. Ne jemi One. Jemi këtu duke investuar për një rjetë më të mirë. Sot, krenar për mbulimin më të gjerë në Shqipëri. Me 98.1% mbulim 4G, ti ke shpejtësi dhe mbulim në çdo çast, kudo, në siguri të plotë. One, çdo ditë më mirë. Maska, bariera mbrojtëse prej tekstili, duhet të mbuloj gojën dhe hundën gjatë gjithë kohës.
mbani duart ose përdorni dezinfektantin e duarve përpara se ta vendosni maskën dhe pasi ta hiqni atë. Shmangni prekjen e syve, hundës ose gojës. Mos prekni pjesë të përparme të maskës mbrojtëse. Lani maskën mbrojtëse prej tekstili rregullisht. Mund të lahet normalisht me rrobat të tjera. Vendosni maskën, ruani shëndetin, shpëtoni jetë. Ne jemi One, sjellim për ty HomeNet. Internet më i mirë në shtëpi, pa limit, thjesht, pa instalim, pa kablo. Kombinoje me planet One Unlimited për më shumë përfitime. One, çdo ditë më mirë. Ky transmetim mundësohet nga Eurosig InSig. Jeto të ardhmen. Të qëndrosh pranë edhe kur nuk je aty, nuk ka patur ndonjëherë më tepër rëndësi. Dhe me Vodafone, rrjetin më të madh 4G në vend dhe ultra shpejtësi në rrjetin fiks, ti je i lidhur kudo. Sepse me shpejtësit gigabit më të larta të arritura ndonjëherë në celular dhe në rrjetin fiks, ti je në rrjetin më të kompletuar dhe më të besuar në Shqipëri. Renditur në rrjetet më të shpejt në botë. Ready? Vodafone.